Unë duhet për sëris që bindja dhe vullneti im është që mandati i tret të mos i ngjaj dytë parve në aspektin e luftës së brëndshme politike. Partia Socialiste do ta braktis llogoren e asaj lufte të vjetër, bajate, banale, krejt të panevojshme për vendin, dhe përsa më takon dhe përsa në takon, ne do të fokusohemi plotësisht tek punët e mëdha për cilat jemi votuar, dhe do të mbajmë dorën të shtrirë pas një ndërprerje për opozitën, për Partinë Demokratike. Partia Demokratike është mirëpritur, kur do qoftë dhe si do qoftë të kthehet me këmbë në tokë për të hapur një proces diskutimi krejtësisht pa asnjë kusht për mënyrën se si ne mund të kontribuojmë bashkarisht për të shtyrë sa më shumë përpara punët dhe patjetër edhe integrimin evropian të Shqipërisë.